Zotri, a duhet protestojmë? Jo, më zbatë fjallë, mirë nge. Zonja, a duhet protestojmë? I cannot understand, I don't understand, sorry. Duhet protestojmë, protestojmë gjuhuaj. Zotri, a duhet protestojmë? A duhet protestojmë ne shqiptarët? Jo, a duhet protestojmë? Zotri, a duhet protestojmë? Njerëzit duhet protestojnë, çdo kohë duhet protestojnë. Ja se duhet protestuar për atë atje. Bravo. Vërtet. Vetëm në 5 metra, e vërtetë. Vetëm në 5 metra që lëviza këtu. Ai është qytetari më i mirë dhe protestuesi më i mirë. Ju folët. Po pra. Si ka mundsi në 5 metra distancë? Sepse janë 10 veta, vetëm ju dy që ti ndale vetë dhe zotëria që po shprehte. Është edhe zotëria atje tre. Unë protestove nuk kashu. Po si ka mundsi? Pse ka vdekë pjesa e ndjesisë? Njerëzit ku po e hajmë nga gjitha anët edhe prapë s'po e kuptojnë. Njerëzit këshu janë të... Në basë kosën verit këshu u erdi, fillon demokracinë, o burra ishin të parë. Tashi ka në një qëtësi, në një gjumë... Letargjikë. E, këshu që së... Si ka mundësi, edhe i zotëria dje protestoni vedhëme, ka 6 muaj dje që fletë, kam përshtypi që këtu shumë njerëz edhe kur kalojnë çdo ditë. Jo, unë shikova vendimendi i pashë. I pasha të parullën ati, po, të gjithë, 1, 2, 3, 5, njëzit do të ngrinë, që do të protestojnë, nuk do të shkatrojmë. Pa tjetë, po më të shprejme dhe shqecimin... Shqecimin do të shprejme, për të protestu një ju do të protestojnë, se protesta është një nga... Në me emra, shkimi fare. Një nga... Bazët themelore të një shteti. Demokracisë. E vërtet. Votimi, protesta... Gjithë një në kuadrin e kësaj të regullit, njëzit do të përstekë. Po, e kuptoj, kjo është si koncept, kjo që thatë ju, por sot, në këtë gjendje ku jemi një, unë jam e këtë që në gjithë do kodë du të protestuar, por në këtë gjendje ku jemi një, më thujet të re arsye pëse du të protestuar në shqiptarët. Si pas jush, si është një nga... Ta shi që të themë unë, shqiptarët du të protestuar në gjithë do sepse demokracia për mua politika shqiptare e vitit 92 e kënej për mua është e barabart, është e njësojt. Asë mund të them këti që i mëj mirë, asë Salës, asë Meta, asë për mua janë të gjithë njësoj, të gjithë njësoj, kështë që për mua duat një të ri, për mua duat alternativa të reja, njës të ri, që më të ri, të shumë. Këta u pravun, ta, 30 vjetë, 30 e sa vjetë, 33, 4 vjetë, sa u bënë këta riciklohën, herë njëni, herë tjetë, herë njëni, herë tjetë. Njëni 80 vjetë, qëtë 70 vjetë, qëtë 60 vjetë, qëtë dhe. Ne kena pensionën, unë kam pensionën në Qesharak. Edhe tani që ju arriti, e ke Qesharak, si kam pësi, edhe tani që ju arriti, ka 4 muaj. Qa arritën, 4.000 e kërritën. Qa arritën, 4.000 e kërritën, 4.000 e kërritën. 4.000 lek, shkoj e marë, shkoj e blejt duhan nga i që me zi, ja, shkoj e marë një, ju e gjusë kile, se gjusë kile se mera do të, po i që e kile për të, do thoshtë i lere duhanin, po, një fjallgoja është, e baj që ka pi, këmë 50 vjetë që pinë, për mu, sop të shkë, a ka të mira, ka të mira, se jemi të lirë, e mira që është, jemi të lirë se flasim, la pa la, në këtëmine kësa e flasim kundra Sales, kundra Ramës, kundra Ilirit, në këtëmine kjo për mu. Kompronin demokracin, kompronin shtetin i gjohë, kompronin popin shqiptar, ka 34 vjetë që nuk të patohet ligji, i sigurimeve, vide në sigurimet. Të përshëndes, falim dirit.